Partizani i vjehur me erkatën në këtë ditë fundit duke afruar lartën e parteve të ndryshme. Pas kërkesave të teknikut Skënder Gega, në një postim në rrjetet sociale, klubi i kuq ka prezantuar afrimin e radhës në këtë sezon transferimesh. Dhe fjalë për mbrojtjen Alma Abobo, ka firmosur procesin e tasit. Në postimin e prezantimit të futbollit i specifikohet se ai ka firmosur për një ditë me opsion i rovinimit të një tjetër. Në besë të jeti fundit të Partizani në këtë sezon merkatër, e kësa ditë të fundit është të folur edhe për një mes lushor që mund të bashkohet me skuadrën e Gegës.